që vetëm nga Kosova deri me sot i kemi mbi 60 autobusa që janë të konfirmuar. E kemi të konfirmuar se kryeministri Edi Rama do të merr pjesë në protestë. Ne kemi gjetur mbështetje shumë të madhe nga qytetarët e Shqipërisë, nga institucionet e shtetit shqiptar, po vetëm nga qeveria. Protesta ka karakter gjithmonë jo kundër gjykatës, jo kundër drejtësisë, po kundër padrejtësisë e cila po ndodh në Den Haag tash e 5 vite. Ne veshimi në përfundim të organizimit, protesta na kanë metë 2 ditë, do të thotë që ki mund të punojmë, të premten veç do të mbahet protesta, çdo sa nga shkuar në atë nivelin, ne se kemi menduar ka shkuar më mirë sa kemi menduar ne. Mendoj se numri i qytetarëve është bukur i madh, që vetëm nga Kosova deri me sot i kemi mbi 60 autobusa që janë të konfirmuar nga shoqatat tona, nga 3 shoqatat, e invalidëve, dëshmorëve dhe veteranëve, që ne jemi të organizu, të falenderu kryetarët komunave, shumicës që ne kam mundësu transportin. Kosovë ka ndalë mbështetje partia politike, shumica partive, PDK, AK dhe kryetari i Prishtinës përpara Rama. Ne kemi mbështetje të madhe nga qytetarë, kjo është me rëndësi, sidomos nga qytetarët e Kosovës, Shqipërisë, Maqedonisë, Malit, Zi dhe Preshevë, Medveçë dhe Bujanovc. E kemi të konfirmuar se kryeministri Edi Rama do të merr pjesë në protestë. Jemi të pritë sot apo nesër, na lajmëron në për fjalim. Nuk besoj se do të na refuzon fjalimin të paktën. Kenë varë për agjenda vtinë.